Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot në Të jetosh besimin. Sot do të flas për jetën e përkushtuar deri në fund. Çdo të thotë, të jetosh një jetë të përkushtuar. Nuk e di, në keni dëgjuar ndonjëherë për apostullin Paul, i cili si apostull i Krishtit erdhi deri në trevat tona në Ilirinë e shekullit të parë. Në shkrimet e tij ai shkruan dishepullit vet me emrin Timote këto fjalë: E luftova luftën e mirë, e mbarova vrapimin, e ruajta besimin. Kur apostulli Paul shkroi këto fjalë, ai nuk ishte në kulmin e shërbesës së tij, por në fundin e jetës, ai ndodhi në burgun e Romës i braktisur nga të gjithë, i përballur me vdekjen. Tradita e kishës së krishterë tregon që ai u ekzekutua për shkak të besimit dhe si qytetar romak nuk e kryqëzuan, por e vranë me shpatë. Pali nuk tha fitova betejën më të lehtë jetës, pata jetën më të rehatshme, por ai tha e përfundova vrapimin. Pra miq, kjo është madhështia e jetës, jo sa shpejt vrapojmë, por nëse arrim deri në fund. Seneca do të thoshte nuk ka rëndësi sa kohë jeton njeriu, por si e përfundon jetën e tij. Apostulli Paul e përfundoi jetën jo si një viktim, por si një dëshmitar dhe një apostull i madh. Disa të vërteta që dua t'i mbani mend për këtë ditë. E vërteta e parë, përgushtimi matet në fund, jo në fillim. Shumë njerëz e nisin mirë jetën shpirtërore, por pak janë ata që e përfundojnë besnikërisht. Fillimi mund të jetë entuziazëm, por fundi tregon karakterin e vërtet njeriu. Pali nuk u mat nga momenti i kthimit në Damask, por nga qëndrueshmëria e tij e çdo dite përgjatë dekadave mes përndjekjes, burgimeve, tradhtive, lodhjes. Ndaj miq, fundi i jetës së apostullit ishte dëshmia se gjithçka në jetën e tij kishte qenë për Krishtin. Së dyti, besnikëria ndërton trashëgimi shpirtërore. Pali po vdiste, por mesazhi i tij do të jetonte. Letrat që Pali shkroi në burg sot lexohen në të gjithë botën brenda Testamentit të Ri të Biblës, janë vendosur këto letra. Pali kishte të gjitha arsyet e tij për ta shmangur këtë udhtim sakrificash, por nuk e bëri sepse ai e përballoi me nder për Krishtin. Së treti, qëllimi është përfundimi me nder. Jeta nuk është vetëm të jetosh gjatë, por të jetosh drejt. Pali nuk kërkoi të shpëtonte jetën e tij duke mohuar besimin, por ai zgjodhi të humbiste jetën fizike për të ruajtur atë shpirtëroren. Sokrati, filozofi grek, do të thoshte, më mirë të vuash pa drejtësi se sa ta bësh atë. Pali zgjodhi të vuaj duke mos mohuar Krishtin. Mloj të ndaj disa pyetje të rëndësishme. E para, apo jetoj me fundin në mendje, apo vetëm me të tashmen? Nëse jeta ime do të përfundonte sot, a do të mund të thoja si Pali, e ruajta besimin? Çfarë trashëgimie po ndërtoj? Rehati apo besnikëri? Besnikëria deri në fund do të thotë të vazhdosh edhe kur nuk e forcë, të besosh edhe kur nuk shesh shpërblim, të duash edhe kur nuk vlerësohesh, të qëndrosh deri në fund dhe kur të tjerët largohen. Ndoshta nuk do të përballesh me shpatën si Pali, por do të përballesh çdo ditë me zgjedhje, të jesh besnik apo njeri i kompromiseve, të ecësh apo të dorëzohesh, të ruash besimin apo të heshtësh për komfort. Sepse përkushtimi i vërtet miq nuk matet nga sa fort, sa mirë, sa zellshëm ne nisim garën tonë, por nga sa besnikërisht ne përfundojmë. Le t'i lutemi Zotit së bashku. Ati dashur, të lutem më ndihmo, ta përfundoj garën time me nder. Bjem një zemër që nuk lodhet së besuari, një besim që nuk lëkundet nga frika dhe një përkushtim që qëndron deri në fund. Një lloj si Pali dhe unë dua të jetoj për ty dhe të përfundoj garën time duke ruajtur besimin. Bekoj burrat dhe gratë që janë duke më ndjekur këtë ditë, o Zot, dhe lutem që ti rrethosh me të gjitha të mira që burojnë prej teje, por më së shumti t'i japësh guxim dhe qëndrueshmëri që të vijojnë dhe ta përfundojnë garën e tyre qëndrueshëm dhe me sukses. Në emrin e Birit tënd Jezus, unë lutem. Amen. Miq, ky ishte meditimi për ditën e sotme, bekimet e Zotit me ju. Pres t'ju takoj sërish nesër.